Për vitin 2022, Gjykata e Lartë ka shkarkuar një numër rekord çështjesh të prapambetura, por duket se rekordi i vërtetë është numri i vendimeve të dhëna nga çdo gjyqtar, ashtu si dhe përqindja e dosjeve të likuiduara. Gjykata e Lartë shqiptare ka arritur të tejkalojë standardin e pranuar ndërkombëtar 100%, duke arritur një normë të likuidimit të çështjeve prej 302% gjatë vitit 2022. Në treguesin e normës së likuidimit të çështjeve sipas natyrës, vërehet se treguesi për çështjet civile është në vlerën 283%, për çështjet penale 193%, ndërsa në çështjet administrative arrin në masën 613%. Norma e rendimentit për gjyqtar është treguesi bazë i ritmeve mesatare të punës për gjyqtarin. Ky tregues për vitin 2022 paraqitet në vlerën 440 çështje të shqyrtuara për gjyqtar. Treguesi për llogaritet si raporti ndërmjet numrit të çështjeve të zgjidhura dhe numrit të gjyqtarëve efektiv gjatë periudhës së raportimit. Por duke parë se disa prej anëtarëve të gjykatës së lartë kanë nisur punë gjatë vitit 2022, 4 prej gjyqtarëve kanë dhënë mbi 700 vendime gjatë vitit të shkuar. Përkatësisht Asim Vokshi 814, Ervin Pupe 777, Artur Kalaja 773 dhe Sokol Sadushi 753. Gjithsesi, stoku i dosjeve të prapambetura mbetet ende shumë i lartë, megjithse gjykata klasifikon si të tilla vetëm kërkesat më të vjetra se 24 muaj. Gjykata vlerëson se përbëjnë çështje të prapambetura deri në dhjetor 2022 28.920 dosje, pra ato çështje që deri më 31 dhjetor 2022 janë më të vjetra se 24 muaj për çështjet civile dhe administrative dhe më të vjetra se 12 muaj për çështjet penale. Në korrikun e vitit 2020, numri i dosjeve të prapambetura ishte mbi 35.000. Çështjet e prapambetura përbëjnë 91% të volumit të çështjeve të mbartura.